O ba! Puh, ça trapi që është ky! Ha të keqen babi! E dëgjoi. O ba, ku është mami? Ja këtu është po bën si idiote. O idiote! Ha Niki, ku po ikën ti mam? Mi në një lek se do iki për kafe. Po ngele në kafe, mi mam, u bëre më keq se ky legeni. Legeni, legeni, po legeni po e bën një punë të paktën, po lan rrobat. O legen! Ha! O ba, mos thuj hë se. Niki mbylle se të erdha aty dhe e di ti pastaj. Po, he, provoje njëherë, ha? Se kështu jeni ju burra shqiptarë, te dajaku e keni mendjen. Po dhe ju femrat vetëm me dajak merrni vesh, po ha. O shqiptar, se na çmend dot. Mos bërtisni kur jam unë në shtëpi, se nuk duroj dot. Lek për kafe s'ka, oj kjo, shko ndonjë vend ku mësosh ndonjë gjë të mirë. Po ku t'iki, ma ku t'iki? Sikur ka vende për moshën time përveç kafeve ku t'iki unë që të kaloj kohën e lirë. Ku t'iki, ja unë dua të bëhem basketbolliste. Nuk ka asnjë fushë të lirë ku unë të shkoj të loz. Po ja shko te shkolla jote, luaj atje sa të duash. Po ça shkolla ime thua më? Po atë e ka zënë profesori i fiskulturës mbas dites, do 250.000 lekë në muaj që të më lërë të hyj brenda. Po sille këtu se për 100.000 lekë t'i bëj kurs boksi unë. Oh, Pusho, pusho. Nikita, xhani mamit. Po mirë me mam, shko te kjo shkolla që kemi këtu te lagja. Ka aty fusha, ka plot, plot Po mi ka aty, ka aty, aty ka plot aty. Ça thua mi, ça thua? Ke ke parë ti atë mbas dite se kush rri aty? Është roja e shkollës edhe e ka bërë parkim makinash. Budallaqe. Ha, më të të kën, ja, roje shkolle t'ishe bërë, do merrje gjithë ato lek do merrje. Po ti, pse s'na u bëre mësuse fiskulture ti, apo... Po le që t'ja sparkatë nuk di të bësh. O sportista, do mi hidhni ato lekët apo t'iki fare, u mërzita. Nikita, Nikita xhan, thuaj mamit, ti sa lek do? Po dua, mi dua, ca lek dua. Sa? Pak dua, nuk dua shumë. Dua, ca lek i dua për kostumin sportiv, firmato. Ca lek i dua për atletet sportive firmato të sportit. Ca lek i dua për profesorin që do ta paguaj, që do më mësoj të los basketbol. Gjithsej, një 500.000 lek që më duhet o ma. Ty Niki 500.000 lek, biç, janë këto mi mam. 500.000 leke! Po 500.000 lek jam martu me të tomun 45 veta më dasëm 250.000, ej! Po qa më duhet mua, nuk më duhet fare! Nuk kam ku t'i gjej. Apo shef ato shoqet e tua ti ande dhe do të bësh si ato. O, u, po Era, Era, ajo shoqja ime e bankës i dha mami 500.000 lek, 600.000 lek i dha dhe i bleu tre kostume sportive kur e futi në kurs. Pse E, bëni ma, e, kështu? po, mami Erës ka luajtur gjithmonë me dy topa. Punë e madhe, juve pse bëni si pa buksa? Ne nuk bëjmë si pa buksa, Miniki, ne jemi pa buksa. Po mbyllë, o derdimen, mbyllë, do ta çojmë basketboll, e vendosa unë këtë tani. Qa basketbolli, 500.000 lek, ku t'i gjej 500.000 lek, ku t'i gjej? Po jam mos pi raki ti gjithë ditën dhe dalin lekët. Po atë rakin e pi se kur mendoj me kë jam martuar, pi bëhem tap. U të pift të buklat, pift. Pastaj kur shef këtë fëmi krokodil, si mos pish. Si qarë fëmije, pu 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 pu, si Shreku. Se na hoqë trurin duke u zënë ju të dy, ngela duke ju dëgjuar gjithë ditën. Nuk i dua fare ato gjëra që ju kërkova. E shyqyr, e shyqyr. Hajde tani të shikosh ndonjë telenovel, hajde. Ja, nuk vi. Po dua një gjë ama. Çfarë? Do iki ta kaloj kohën e lirë në një qendër estetike. Po mirë me mam, qa do bësh aty? Thoja Ua, mami qa ti. do bëj kjo? Po si mi qa do bëj? Do bëj një trajtim fytyre, do bëj një jacuzzi të vogël, do bëj dhe një trajtim pedikyr të vogël dhe manikyr të vogël. Prit, prit, Niki, se ke harruar dhe një gjë. Të të fus dhe një dru të vogël unë. Ty edhe kësaj satëme që të ka bërë. Po mbyllë gojën, mo derdimen, goca do lekët dhe do të shkojmë basketboll, do të bëj basketbolliste. T'japim lekët aty, mos Ku t'i gjej 500.000 lek tash na lëra atë ti. Do të pish aty, do t'i gjesh se Më s'bën aty. çmendët! Pse bërtisni tërë kohës, vetëm ziheni, kot më kot. Kur nuk linda në Brazil unë, po linda këtu të merrem me juve tërë ditën, budallë e të drejtë, nuk ju dua fare.